Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Reperi Don John është njëri ndër reperët më të mirë, I cili që në fillimet e tij fitoi zemrat e shumë të rinjve. Ai ditë e ditës po bëhet gjithmonë më I suksesshëm fal talentit të tij. Don Johnny sot feston ditëlindjen e tij të 22-të. Urimet nuk munguan nga familjarët dhe fansët e tij të shumtë, të cilët ai ka ripostuar në Instagram. Por e dini çfarë mori si dhuratë për ditëlindjen e tij? Don John këtë ditëlindje vendosi që t'i bëj vetes një dhuratë të veçantë. Reperi bleu një vilë në kompleksin luksos në Novo Bird. Dhuratë vetit për ditëlindje, vilë në pandemi, kompleksi anesi Maresh të Novo Bedës, tash edhe me një banor të ri, Big Don Johnny, a.k.a. Boki, ka shkruar ai në Instastory.